Përshëndetje! Mirë se vini në kanalin tim të ri, Tea Tarot. Sot do të marrim mesazh nga orakulli universal i dashurisë. Mesazhi i orakullit të dashurisë për sot është: Femër sensuale, që shkëlqen gjithmonë nga hëna dhe nga yjet në univers. Bollëk, do të keni bollëk shpirtëror dhe bollëk financiar. Kavalieri vjen drejt jush me një tufë lulesh dashurie në dorë. Duhet të keni liri emocionale, të largoni frikën, të merrni krahët e një ëngjëlli dhe në këtë kalë të bardhë të paqes të fluturoni drejt gjërave që universi ju ka ju ka shtruar në atë në atë botën e tij të mrekullisë. Ky ishte mesazhi i orakullit të dashurisë universale për sot. Faleminderit.